Shqetësimi im, unë në mënyrë modeste them që e njoh, i njoh marrëdhëniet Shqipëri-Amerikë, unë kam nxjerrë edhe një libër përpara 4 vitesh, Historia e ambasadorëve amerikanë në Shqipëri, por nuk më rezulton që 2 vjet, gati 2 vjet, në korrik mbushen, po themi për edhe 4 muaj të tjerë, 3, 4, 5 muaj të tjerë, 2 vjet Shtetet e Bashkuara të Amerikës pa ambasador në Tiranë. Parë në këtë këndvështrim është handikap, është një, të themi, një boshlik i jashtëzakonshëm, sepse është mungesë vëmendje për një shtet tek i cili ti nuk dërgon ambasador. Pra, parë në këtë këndvështrim, nuk ka. Koincidenca ka qenë super negative, që ka qenë fundi i presidencës Biden dhe shpesh edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sado që ne i shikojmë si ikonë e demokracisë, janë këto mistress-lloqet e vogla, ç'm propozove ti, ç'm propozova unë, dhe për t'u kundërvënë U kthye David Kostelancik. Eksakt. Për t'u kundërvënë një grupi tjetër e godet në një gjë që s'ka lidhje fare me atë gjë, domethënë. Pra, në momentin që u anullua David Kostelancik dhe mbeti pastaj pa propozuar tjetër, mbeti ajo punë mbeti dhe në momentin kur u ndruan pushtetet, nuk ishte ardhja në fuqi e presidentit Trump, nuk ishte një rotacion normal pushteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ishte fundi një epoke dhe lindja e një epoke tjetër. Dhe në këtë këndvështrim e gjithë politika amerikane ka ndryshuar. Pra, ne besojmë dhe themi që po të na shikosh neve kur bëjmë politikë me rusët, rusët, serbët, serbët. Ai thot as më duhet fare se çfarë bëjnë rusët dhe çfarë bëjnë serbët. Rrini urtë, shikoni punën tuaj, ata punën e tyre. Pra, nuk është më globalizmi që përcakton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ti po ta kesh keq me rusët, je mik me amerikanët. Ai nuk është më kjo gjë. Ka mbaruar. Nuk është më të në mbështetje të demokracisë. Unë jam demokrat, ti si demokrat. Nuk du me ditë fare je apo si demokrat. Nuk më intereson fare se çfarë pushteti ke ti. Për këtë administratë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, eksportimi i demokracisë është gjëja e fundit që i intereson. Sigurisht. Dhe në këtë konjunkturë ka ndodhur dhe mungesa. Po ne kështu marrim fund pa interesin amerikan? Jo, përkundrazi unë ta quaj. Jo se të ngarkuar me punë kanë qenë dy nga ikja e zonjës Kim në Tiranë. Dhe indiferenca e tyre është shumë shqetësuese, ne ishim mësuar, ka qenë për shembull Lela Mosi Swan, ka qenë e ngarkuar me punë, po ishte shumë aktive, ishte lajm çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë. Dakor. Sa tani? Ajo na ka bërë jashtëzakonisht shumë dëm, përfshi dhe Europën dhe OSBE-n edhe Këshillin e Europës dhe Bashkimin Evropian, sepse kanë kultivuar tek shqiptarët ndjesinë që nuk bëjnë dot asnjë gjë vetë pa ndihmën e tuajve. Ndjesi që ne e kemi pasur. Po ne mund t'i bënim po gjëra të çora. Ata e kanë përkundrazi ne do t'i bëjmë gjëra shumë mirë kur mos janë ata. Do të sepse është momenti kur ti merr përgjegjësi. Ambasadori besoni këtë Po, patjetër. E besoj fort bile. Jam dakord me. E besoj fort bile dhe kjo fryma e të polarizuar, zoti ambasador. Jo, nuk kemi, jo. Po të shikosh në bazë nuk janë polarizuar. Përveç liderëve që zihen si gjelat, baza poshtë nuk janë. Ata fshatarët që janë atje, janë demokratë, janë socialistë, po kur vjen puna që gërmojnë tokën, po isoj toka nuk është as socialiste as demokrate. Jo dhe aq, jo dhe aq. Okej, nuk insistoj që duhet mendojnë gjithë si mendoj unë. Unë mendoj. Jo, kemi kaluar gjëra shumë të Unë mendoj që në momentin që populli shqiptar do jepet mundësia që të tregojë veten e vet si patriot dhe si atdhetar, do ta bëjë këtë me gjithë fuqinë e zemrës dhe shpirtit dhe ajo pikënisja nga nisëm unë është në vitet fundit viteve 90, fillimi i viteve 2000, kur u hap perspektiva europiane e Shqipërisë dhe e rajonit në samitin e Selanikut në 2003-shin, problemi i Bashkimit Evropian ishte nacionalizmi serb dhe shqiptar. Sepse vinte më njëherë mbas UÇK-s, mbas pavarësisë Kosovës, po ta shikojmë edhe më mbrapa deri diku nga viti 2010, kishte një lëvizje kuqezi në Shqipëri që pretendonte edhe 10-12%, 14% të votave. Dhe ishte një problem goxha i madh edhe për Partinë Berisha bëri një deklaratë jo preveza. Ishte goxha për Partinë Socialiste në 13-ën që mund të, sepse shumicën e votave nga hante ajo lëvizja kuqezi ishin nga e majta. Nga e majta, shumë e saktë. Dhe u bë çështë e mundur që ata të shkatërroheshin dhe po duhet të them, në vitin 2000, perspektiva evropiane e këtij rajoni ishte për të mposhtur nacionalizmin, sikurse ishte edhe në fillimet e Bashkimit Evropian, Gjermani, Francë. Bashkimi Evropian është krijesë, kreaturë kundër nacionalistëve. Dhe ja ka dalë me shumë sukses që të na bëjnë neve që të jemi, si tha dhe kryeministri, s'kemi nevojë as për komisioner dhe nuk kemi nevojë as për votë, domethënë, ne boll që të jemi diku. Të kujtohet në Itali në mbledhjen e dy qeverive. Pra ajo nuk ishte një rastësi, ishte kurorzim i një mënyre të menduari për 20-30 vjet me radhë, ty thonë që ty s'ka ç'të duhet ti je shqiptar, ti je qytetar i botës. Që duke qenë qytetar i botës, ti edhe italian, dhe grek, dhe francez. Dhe ne pak a shumë këtu kemi arritur tash. Ne e quajmë veten qytetarë të botës. Po kjo s'na çon asgjëkundi, sepse gjithë bota po shkon drejt nacionalizmit. Nacionalizmi ka qenë promotori, forca shtytëse që ka shtyrë shoqërinë përpara në 200-300 vitet e fundit. Ambasador Ralf Gjoni bëri një deklaratë për edhe një propozim të jashtëzakonshëm, edhe të guximshëm, por. Me thënë drejt mua më pëlqeu. Ralfi është kështu, merr zjarr, merr flak, nuk mund ta quash për shembull Ralfin një djalë të urtë që rri atje te cepi dhe mund të të vijë gjynah. Po mua më pëlqeu, mua më pëlqeu propozimi i tij. E di çfarë tha? Pa ardhur ju? Tha, e di si rregullohet kjo, tha, në Hagë, tha. Hë, ne do të marrim një nismë, tha, të bashkohet Shqipëria me Kosovën. Ëm, besoj që ka shumë substancë në atë. Jeni dakord? Ë, ka substancë, jo se jam dakord apo s'jam dakord. Duhet filluar, unë mendoj. Shiko, patjetër që jam dakord në esencë, patjetër në esencë. Sa dakord, sa dakord jam unë, sa më bëhet qejfi ta bëjmë këtë. Problemi është që të tilla gjëra duan kaq finesë në mënyrën se si i qasesh, që ti nisesh për të bërë mirë dhe bën keq. Pra, po sepse nuk mund të përmbysësh. Shiko, si ka qenë mënyra e të menduarit në momentin kur masa e shqiptarëve që jetojnë në rajon përkrahu pavarësinë e Kosovës, sepse ishte një dilemë e madhe, duhesh përkrah. Kujt i hynte në punë ai lloj flamuri që nuk e në atë kohë të paktën, se sot janë shtuar njerëzit që e nderojnë dhe respektojnë. Po në atë kohë asnjëri nuk e nderon. Dhe Albin Kurti kështu thoshte. Po, eksakt. Por ama mbizotëroi ideja që këto janë zhvillime historike, pra kalojnë nga një fazë në tjetrën. Fillimisht ne do i tregojmë botës që dimë të qeverisim, dhe pastaj bashkimi vjen krejt natyrshëm, janë dy njësi që homogjenizohen me njëra tjetrën, ose mund të qëndrojnë ashtu siç janë, sikurse janë këto flamandët dhe daçët, apo sikurse janë tirolasit dhe italianët dhe austriakët, që secili në punën e vet, nuk i punën e vet, nuk i prish punë asnjeriu, pa ama janë nacionalistë, janë daç, janë austriak, kështu, gjerman apo austriak. Një gjë e tillë ndodh në momentin që dikush mendon që të fusi pyka, t'i çaj, t'i përçaj. Atëherë duhet atëherë fillon dhe në vend që të zgjidhësh problem, ti ke krijuar problem. Sepse që do të thotë? Që do të thotë, ata që mendojnë se duhet të krijojnë kombin kosovar, po? Ata krijojnë problem, nuk zgjidhin problem. A kombi kosovar pra, absolutisht jemi po, pra, kundër. Po, e tha. Po, pra, jo, po kjo, po ky pra është problemi, po, jam dakord me ambasadorin. Komb vetëm nuk është, nuk kombi shqiptar. Po mirë, nuk është se dëmtohem unë nga krijimi i kombit kosovar. Problemi është krijon më shumë problem se sa zgjidh. Sigurisht. Sikurse tash pse të thashë me dyshim nëse bashkimi apo jo. Kur ke dy njësi të korruptuar dhe për një njësi më të madhe të korruptuar, ti e shton korrupsionin, nuk e pakson. Pse ne jemi njësi të korruptuar? Po, gjithë gazetat ç'u thonë, gjithë udhëheqësit për njëri tjetrin ç'u thonë. Gazetat s'ka më, po portalet. Ma zë, më gari portalet. Shiko, unë kam punuar goxha gjatë, të paktën mbi 40 vjet, dhe kur mundoheshim të riparonim, apo mbronim, apo t'i bënim kozmetik imazhit të Shqipërisë, na thoshin, po mirë, nuk është se po themi ne. Liderat tuaj thonë për njëri tjetrin. A, mirë kjo, pastaj kjo, edhe ajo 250 dëshmitarë në Hagë, 134 ishin shqiptarë. Ne jemi të këqijtë e vetes. Ajo, jo, ajo e dëshmitarët e Hagës është pak më e komplikuar, sepse dëshmitarët e Hagës janë marrë në pyetje në rrethana krejt të dyshimta. Po pra, janë pra, marrë në Beograd. A, eksakt. Pra, nuk është puna që ka qenë shqiptar, puna është që dëshmia e tij është marifetuar, si thua, është bërë marifeti nga prokuroria, si ka dashur prokuroria, sepse nuk janë zbatuar rregullat e procedurës penale që zbatohen në pyetjen e dëshmitarëve. Sepse me demek nga frika se këta të fortët e Kosovës do i vrisnin ata dëshmitarët, futja kot, domethënë. Edhe e bukur fare po, kjo. Gjithmonë manipulimi niset nga një gjë, si puna e tij që tha shtëpia verdhë në ku di unë se ku ishte ah, shtëpia verdhë. Edhe megjithatë Ralfi.